Përshëndetje gjithë të shikuesve, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve, ndër të tjera do të ndiqni. Presidenti Ilir Meta kërkon ndihmën e kryetarit të kuvendit për zgjidhjen e krizës politike. Kreu i shtetit thekson se duhet ndaluar precedenti absurd i asgjësimit të opozitës reale në vend. Meta argumenton se vendimi për anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit u mor për t'i dhënë kohë politikës për dialog. Lulzim Basha akuzon kryeministrin Rama se po mbroni kryebashkiakun e Durrësit Vangjur Dako, i cili u shpall non grata nga SBA për shkak të akuzave për korrupsion. Sipas Bashës, Rama po hesht për ortakun dhe bankomatin e tij personal. Aleatët e Partisë Demokratike i kërkojnë KQZ-s nisjen e procesit për organizimin e garës elektorale të 13 tetorit bazuar në dekretin e Presidentit të Republikës. Letra ju dërgua Komisionit të Zgjedhjeve pas takimit të aleatëve me Lulzim Bashën. Opozita vijon rezistencën në bashkitë e djathta duke mos pranuar dorëzimin e detyrës te kryebashkiakët e rinj të dalë nga zgjedhjet e 30 qershorit. Në Prenjas, Nuri Belba u betua në gjimnazin e qytetit, ndërsa në Mat mbështetësit e PD-s protestuan përpara bashkisë. SBA e rendit Kosovën ndër vendet që kanë pasur sukses në trajtimin e luftëtarëve të kthyer nga ISIS. Specialisti i Departamentit Shtetit për Antiterrorizmin kërkoi që më shumë vende perëndimore të bëjnë të njëjtin gjë, duke marrë si shembull Kosovën. Gratë në Arabinë Saudite do të lejohen të udhëtojnë jashtë vendit pa marrë leje nga një mashkull në familje. Sipas dekretit të ri, gratë do të mund të pajisen në pasaport dhe të udhëtojnë të lira pa autorizimin e një kujdestari mashkull. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore. Ndalemi tani gjerësisht për të dalë nga kriza politike, për të cilën më së shumti fajson kryeministrin Rama. Presidenti Ilir Meta kërkon ndihmën e kreut të kuvendit Gramoz Ruçi. Në një letër publike e kreu i shtetit thekson se duhet të ndaluar precedenti absurd i asgjësimit të opozitës reale në vend. Meta argumenton se vendimi për anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit u mor për të garantuar unitetin e popullit dhe për t'i dhënë kohë politikës për dialog. Presidenti i Republikës Ilir Meta kërkon asistencën e kryeparlamentarit Gramoz Ruçi që të ndihmojë kryeministrin Edi Rama të mos krijojë precedentin më absurd të eliminimit të opozitës. Në letrën publike ku i kthen përgjigje kuvendit lidhur me arsyet e anullimit të zgjedhjeve të 30 qershorit, Meta i shkruan Ruçit se mazhoranca jo vetëm që po përpiqet të asgjësojë opozitën, por edhe të kapi institucionin e pavarur të presidentit. Nuk hezitoj të kërkoj që të ndihmoni kryeministrin dhe kryetarin e Partisë Socialiste të mos krijojë precedentin më absurd në historinë e vendeve ish komuniste, atë të asgjësimit të Partisë Demokratike, jo vetëm si forca kryesore opozitare sot, por dhe si forca e parë opozitare pro-atlantike dhe pro-europiane e vendit tonë. Duke mirë kuptuar dhe pozitën tuaj ku ndodheni për shkak të detyrës shumë të lartë që përfaqësoni, vazhdoj të shpresoj se me përvojën tuaj të veçantë në jetën parlamentare, do të bëni përpjekjet më të mira për rivendosjen e dialogut politik dhe rikthimin në normalitet të gjithë institucioneve demokratike. Në letrën drejtuar kuvendit, kreu i shtetit rithekson se vendimi për shtyrjen e zgjedhjeve synoi garantimin e unitetit të popullit dhe për t'i dhënë kohë palëve politike për dialog, e për t'i dhënë më tepër peshë legitimitetit të vendimit të tij. Ilir Meta rendit precedentet kur janë shtyrë zgjedhjet, duke nisur nga viti 1991 e deri në vendimin për zgjedhjet e 2017-s. Dallimi thelbësor midis shtetit të shumicës dhe shtetit të së drejtës është se te ky i fundit janë parsorë garantimit të drejtave të pakicës dhe opozitës në veçanti, si dhe respektimit të drejtave dhe lirive themelore të njerëzit, ku e drejta për të zgjedhur e jo për të votuar është etike për demokracinë dhe shtetin ligjor. Ndaj është rëndësishme që të përkushtoheni të gjithë vetëm për sundimin e ligjit në vend dhe respektimin e shtetit të së drejtës. Kreu i shtetit konsideron se Komisioni Hetimor Parlamentar i ngritur për shkarkimin e tij është ilegjitim. I gjithë ky proces i nisur nga kuvendi është fiktiv, i palegjitimuar, i gabuar dhe për më tepër pas një objekt konkret të veprimtarisë së tij. Sipas kreut të shtetit, vetëm gjykata kushtetuese mund të jap vendimin final për dekretet që kanë natyrë krejtësisht të veçantë juridike kushtetuese, por jo për të legjitimuar 30 qershorin, por për të vendosur themelit mbi proceset e ardhshme zgjedhore. Aleatët e Partisë Demokratike i kërkojnë KQZ-s nisjen e procesit për organizimin e garës elektorale të 13 tetorit, bazuar në dekretin e Presidentit të Republikës. Letra ju dërgua Komisionit të Zgjedhjeve pas takimit të aleatëve me Lulzim Bashën. KQZ shqyrton nesër kërkesën e aleatëve të Partisë Demokratike, ku anëtarët e propozuar nga Partia Socialiste pritet të mos marrin pjesë.
Tre forca politike pjesë e opozitës së bashkuar, Partia Republikane, Partia Agrare Ambientaliste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, duke konsideruar jo kushtetuese zgjedhjet e 30 qershorit, i kërkojnë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nisjen e procedurave për organizimin e garës elektorale të 13 tetorit, bazuar në dekretin e Presidentit të Republikës. Duke mbajtur në konsiderat se më datë 27/6/2019, Presidenti i Republikës me dekretin datë 27/6/2019 për përcaktimin e datës së zgjedhjeve për organet e qeverisë vendore, caktoi si datë re zgjedhjesh datën 13 tetor 2019, dekreti i cili është në fuqi dhe i pakontestuar nga askush, se KQZ në bazë të kodit zgjedhor ka detyrim ligjor që pas dekretimit të datës së zgjedhjeve të fillojë përgatitjet për organizimin dhe mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Kërkojmë nga ana juaj marrjen pavonesë të gjitha masave përkatëse për të organizuar procesin zgjedhor të datës 13/10/2019 sipas dekretit të presidentit në fuqi. Në letrën drejtuar KQZ-s, tre partitë mbështesin kërkesën edhe në konstatimet e misionit të vëzhguesve ndërkombëtar të OSBE ODIHR. Misioni i ODIHR në raportin e gjetjeve paraprake ka konstatuar se zgjedhjet vendore të 30 qershorit u mbajtën pa e marrë shumë në konsiderat interesin e elektoratit, gjërat u bën edhe më komplekse për shkak të mungesës së një gjykate kushtetuese dhe një gjykate të lartë funksionale, ku e para është i vetmi organi mandatuar për të vendosur në lidhje me kushtetueshmërinë e dekreteve të presidentit. Ky qëndrimi i aleatëve të Partisë Demokratike vjen pas një takimi që kanë pasur të njëjtën me kryedemokratin Lulzim Basha. Ky i fundit mësohet të jetë shprehur se KQZ e ka detyrim të pashmangshëm të përgatisë zgjedhjet e 13 tetorit. Shteti dhe partia janë dy gjëra të ndryshme. Ka një ndryshim rrënjësor midis të drejtës kushtetuese dhe të drejtës partijake. I vetmi akt me fuqi kushtetuese në lidhje me zgjedhjet është dekreti i presidentit për zhvillimin e zgjedhjeve me 13 tetor. Është detyrimi i pashmangshëm dhe i padiskutueshëm i KQZ-s dhe institucioneve të tjera shtetërore të përgatisin infrastrukturën për këto zgjedhje. Partitë politike pastaj kanë të drejtën e tyre të marrin apo jo pjesë në këto zgjedhje. Kodi zgjedhor në nenin 64 të tij përcakton se për regjistrimin në zgjedhje, çdo parti politike duhet paraqes kërkesën për të regjistruar si subjekt zgjedhor në komision, jo më vonë se 70 ditë përpara datës së zgjedhjeve. Sipas këtij përcaktimi dhe vullnetit të opozitës për zhvillimin e zgjedhjeve më 13 tetor, partitë kanë afat deri më datën 5 gusht që të depozitojnë në komision kërkesat për regjistrim. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzon Ramën se po mbron në heshtje ish kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dako, i cili pak ditë më parë u shpall non grata nga SBA për shkak të akuzave për korrupsion për Bashën. Rama po mbron pushtetin dhe pasurinë e tij të paligjshme. Kryeopozitari Lulzim Basha nuk i ndal akuzat për kundërshtarin e tij politik, kryeministrin Edi Rama. Përmes një postimi në Facebook, Basha ndalet te rasti ish kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dako, i cili u shpall non grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Afera e 6 kullave, 200 milion euro e treshes Rama Velia i mafia ndërtimit dhe drogës është obsesioni dhe makthi ajdutit psiqik, që akoma nuk ka belbëzuar asnjë fjalë për ortakun dhe bankomatin e tij personal Vangjush Dako. Postimin e statusit Basha e shoqëron edhe me një video ku shkruan se Rama dhe Dako janë një. Edi Rama hesh që SBA shpalli Dakon të korruptuar. Rama sulmoi voan që të mbronte vjedhjen e zgjedhjeve nga Vangjush Dako, një kryebashkiak e korruptuar. Dako dhe krimi organizuar janë një. Duke bler pushtetin për Ramën, ata shtojnë pasurinë për vete. Edi Rama dhe Vangjush Dako janë një. Duke mbrojtur Dakon, Rama mbron pushtetin dhe pasurinë e vet të paligjshme. Pa ndëshkimin e Dakove që votën zgjedhjet, nuk do të ketë demokraci dhe drejtësi. Departamenti i Shtetit vendosi më 30 korrik ish kryetarin e Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako në listën e personave që u ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara së bashku me familjen. Sipas njoftimit të Dash, arsyeja e kësaj mase ishte përfshirja e tij në raste të mëdha korrupsioni. Vangjush Dako bëhet kështu zyrtari i tretë nga Shqipëria që ndalohet të hyjë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës së bashku me familjen. Para tij e njëjta masë është marrë ndaj ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Llalla dhe ish deputetit socialist Tom Doshi. Zëvendës së ndihmës sekretari i Shtetit për çështjet e Europës dhe Eurazisë Matthew Palmer ka shprehur rezerva për herë të parë për zgjedhjet e 30 qershorit në Shqipëri. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Palmer ka pohuar se procesi i mohoi popullit të Shqipërisë një alternativë kuptim plote, ndërsa ka folur me siguri për provat që SBA ka lidhur me aktivitetet e korrupsionit Vangjush Dakos, për të cilin Dash njoftoi se i është mohuar hyrja në SBA. Departamenti Amerikan i Shtetit deklaron se nuk do të ushtrojë asnjë ndikim në Shqipëri në lidhje me debatin
nëse duhen përsëritur ose jo zgjedhjet vendore. I pyetur nga zëri i Amerikës, zëvendës ndihmës sekretari i shtetit për çështjet e Europës dhe Euroazisë, Matthew Palmer, deklaron se kjo e drejtë i përket institucioneve të drejtësisë shqiptare që do të dalin pas vetingut. Kjo varet në të vërtetë nga institucionet shqiptare, apo jo? Dhe pikërisht për këtë arsye ne do donim që gjykata e lartë të ngrihej, e përbërë nga gjyqtarë që kanë kaluar procesin e durë të verifikimit. Ajo gjykatë do të ishte pikërisht në gjendje të përgjigjej asaj pyetje. Nuk u takon Shteteve të Bashkuara që të gjykojnë atë çështje, i takon gjykatës së lartë të Shqipërisë ta marrë atë vendim. Palmer pranon se procesi i fundit zgjedhor u shoqërua me shqetësime dhe rezerva reale, dhe se populli të Shqipërisë ju mohua pasja një alternative kuptim plot, duke u rreshtuar në të njëjtën linjë me gjetjet e OSBE-s. Unë mund t'ju them se vëzhguesit tanë pan dhe ndoqën nga shumë afër atë që dëgjuan nga misioni monitorues i OSBE-Odirit, pra që zgjedhjet dhe procesi aktual i votimit u zhvilluan kryesisht në mënyrë të përgjegjshme dhe transparente, por procesi i përgjithshëm i mohoi popullit të Shqipërisë një alternativë kuptim plot. Pra ekzistojnë shqetësime dhe rezerva reale në lidhje me vetë zgjedhjet, siç artikulohen nga OSBE-ja. Për sa i përket se cilat janë përgjigjet e duhura ndaj kësaj, ne do dëshirojmë ta shihnim këtë të dilte nga institucionet shqiptare. Gazetarja e shërbimit në gjuhën serbe të zërit të Amerikës, Jovana Gjurovic, e pyeti përfaqësuesin e lartë amerikan edhe për mënyrën e funksionimit të shtetit në Shqipëri, si dhe për mungesën totale të institucioneve që mund dhe duhet të kontrollojnë veprimtarinë e kryeministrit Rama. Në këtë pikë Palmer u shpreh se për SBA është e rëndësishme që çdo sistem të ketë kontrollet dhe ekuilibrat e duhur. Mendojmë se është shumë e rëndësishme që çdo sistem të ketë kontrollet dhe ekuilibrat e duhur, në mënyrë që të ketë përgjegjshmëri, transparent dhe respekt për sundimin e ligjit. Ne ja kemi shtruar këto çështje kryeministrit Rama, siç kemi bërë me paraardhësin e tij dhe siç do bëjmë edhe me pasardhësin e tij. Kjo është shumë e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara, është e rëndësishme për Shqipërinë dhe për popullin shqiptar, është gjithashtu e rëndësishme për rajonin. Diplomati amerikan i është përgjigjur edhe zërave skeptik të shtuar së fundmi brenda Shqipërisë që mendojnë se SBA ka zgjedhur stabilitetin mbi demokracinë, duke mbështetur kryeministrin Rama. Ne nuk po mbështesim kryeministrin Rama. Shtetet e Bashkuara nuk po mbajnë anë në mosmarrëveshjet politike të Shqipërisë. Ajo që ne po mbështesim është sundimi i ligjit, mbështesim institucionet shqiptare dhe ne do të dëshironim që mosmarrëveshjet politike në Shqipëri të zgjidheshin përmes këtyre institucioneve e jo përmes ndërhyrjeve nga jashtë. Në intervistën e dhënë zërit të Amerikës, diplomati amerikan u pyet edhe për vendimin më të fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit që ndalon hyrjen në SBA të Vangjus Dakos, të cilën nuk e sheh si një çështje që ka lidhje me kryeministrin Rama. Kemi pasur dëshmi të forta në lidhje me aktivitetin e korrupsionit nga ana e zotit Dako. Ky është një autoritet që ne kemi dhe është një autoritet që ne besojmë se mund të kontribuojmë në procesin e luftimit të korrupsionit publik në Shqipëri dhe gjetk. Nuk mendoj se e shohim këtë si çështje të qeverisë së kryeministrit. Ne e shohim këtë si një çështje se si Shtetet e Bashkuara reagojnë ndaj sfidës së praktikës korruptive nga ana e atyre që janë në pozitën e besimit publik. Opozita vjon rezistencë në bashkitë e djathta duke mos pranuar dorëzimin e detyrës të kryebashkiakët e rinj të dalë nga zgjedhjet e 30 qershorit. Në prenja Asnuri Belba u betua në gjimnazin e qytetit, ndërsa në Mat mbështetësit e Partisë Demokratike protestuan përpara bashkisë. Konstituimi i Këshillit të Ri Bashkiak të Matit dhe betimi i kryebashkiakut Agron Malaj është kundërshtuar nga punonësit e bashkisë dhe mbështetësit e Partisë Demokratike. Në një protestë para bashkisë, simpatizantët e opozitës kanë refuzuar njohjen e zgjedhjeve të 30 qershorit dhe kryetarin e ri të bashkisë. Në mbështetje të protestuesve, koordinatori i Partisë Demokratike për qarkun e Dibrës, Enkelej Dalibeaj, tha se qytetarët rezistojnë për demokraci pasi duan zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ky është një akt tjetër për të treguar që nuk mund të vidhet pushteti kështu siç e vjen Rama, apo siç e vjen edhe njerëzit apo grupet që e kanë vendosur edhe këtu në bashkinë Matit. Nuk ka gjë më shkatruese për stabilitetin, për demokracinë, po ajo çfarë është duke bërë Edi Rama. Pas zgjedhje, pa proces zgjedhor, pa votime, duke i vjedhur ato e duke vjedhur edhe bashkinë. Përfundimisht, ajo se çfarë po ndodh sot nuk është gjë tjetër veç se nuk është duke ardhur i kryetar bashkie, kurse se ka kryetar bashkie, ku ka thjesht dhe vetëm një hajdut të vogël bashkie. Pavarësisht kundërshtive dhe protestave, kreuria Agron Malaj u betuan ambientet e bashkisë që më parë drejtohen nga Neziri Zvani i Partisë Demokratike.
Edhe në prenja s'ka patur kundërshti për konstituimin e Këshillit të Ri Bashkiak, duke mos e lejuar kreun e ri Nuri Belba të betohej në ambientet e bashkisë. Këshilli i Ri Bashkiak u konstitua në ambientet e gjimnazit të qytetit, ku edhe u betua kryetari i ri, i dal nga zgjedhjet e 30 qershorit. Ish kryebashkiakja Miranda Rira tha se nuk e njeh 30 qershorin dhe se do të vazhdojë të qëndrojë në detyrë derisa të zhvillohen zgjedhje të lira dhe të ndershme në 13 tetor, sipas dekretit të presidentit Meta. Unë nuk i njoh qoftë ato votime, nuk njoh as fituesin e atyre zgjedhjeve. Kandidati i cili pretendon se është fituesi i kësaj bashkie, sot nuk vjen si fitues apo si fitimtar, por vjen si një hajdut bashkë me Këshillin Bashkiak, i cili po ashtu ka dalë nga zgjedhje fars, nga komisionerët të cilët veti mbushën kutitë, veti numëruan, vetë u përfaqësuan. Kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla e vlerësoi përbërjen cilësore të antarësisë së Këshillit të Ri, që sipas tij ka një spektër edhe më gjithëpërfshirës politik se sa në të kaluarën, por pa përfaqësues të PD-s dhe LSI-s që vetë preferuan të mos bëheshin pjesë e zgjedhjeve të 30 qershorit. Bashkia e Kuksit u dorëzua pas një incident nga ish kryebashkiaku i Partisë Demokratike Bashkim Shehu. Safet Gjici mori detyrën e kryebashkiakut, ndonse asnjë punonjës i administratës nuk e priti atë në zyrën e Bashkisë së Kuksit. Në Durrës Valbona Sako betua si kryetare bashkisë, ndërsa u konstitua edhe Këshilli i Ri Bashkiak. Në ceremoni ishte i pranishëm dhe ish kryebashkiaku Vangjush Dako, i cili drejtoi Bashkinë e Durrësit në 3 mandate që nga viti 2007. Së fundmi, Departamenti Amerikan i Shtetit bëri publik vendimin për ndalimin e hyrjes të Dakos dhe familjes së tij në Shtetet e Bashkuara, për shkak të përfshirjes në korrupsion gjatë ushtrimit të mandatit të tij si kryetar bashkie, ndërsa ai shmangu çdo koment të mundshëm në lidhje me këtë vendim. Partia Demokratike akuzon kryeministrin dhe kreun e Bashkisë së Tiranës se po grabisin pronën publike të universitetit prej 15 hektarësh në kopshtin botanik për të ndërtuar kulla shumëkatëshe. Ish deputeti i Partisë Demokratike ftoi studentët, qytetarët dhe pedagogët të protestojnë kundër këtij vendimi. VKM-ja është në kundërshtim tërësor me kushtetutën dhe me ligjin e arsimit lartë, por dhe me statutin e Universitetit Tiranës që rregullon pronësinë. Këtu është një tentativ për zaptim, për pushtim territori të pronës publike, të pronës së universitetit, për ta mbjell me kullat e korrupsionit, siç është bërë kudo me hapësirën publike në Tiranë. Unë kam një thirrje, do ftoja të gjithë pedagogët, studentët, por dhe qytetarët, t'i themi ndal dhe ta pengojmë këtë grabitje dhe këtë zhvatje pa bazën eksperimentale, siç është kopshi botanik. Shumë dek të Fakultetit Shkencave të Natyrës nuk mund të transmetojnë as dijen e domosdoshme tek studentët dhe nuk mund bëjnë as kërkimin e thelluar shkencor. Protestat do rinisin sapo të rinisë viti akademik, sepse këte nuk e them unë, e kanë kërkuar dhe e kanë lançuar vetë studentët. Ndërkohë do ndiqen të gjitha rrugët, edhe rrugët protestuese, por dhe rrugët ligjore, për ta vënë me shpatlla pas murit kryeministrin, i cili me ligje hajdute, me VKM hajdute, grabit pronat publike të shqiptarëve. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur pas ditën e së premtes në Elbasan, ku pas një konflikti, një person ka hapur zjarr ndaj disa të tjerëve, për pasojë 2 kanë mbetur të plagosur dhe po marrin ndihmë mjekësore në spitalin e Elbasanit dhe një tjetër është plagosur me sende të forta. Sipas burimeve nga policia, konflikti ka ndodhur për motive banale. Autorit e të plagosurit kanë qenë në një lokal pranë pallatit të sportit, kur janë konfliktuar fillimisht fizikisht. Autori është larguar, ka marrë armën dhe është rikthyer duke hapur zjarr. Sipas burimeve, të plagosurit me armë zjarri janë Astrid Sërriku dhe Mihal Kocaçi, ndërsa është lënduar me sende të forta Fejziago. Sipas bluzave të bardha, të 3 personat janë jashtë rrezikut për jetën nga deponimet e të plagosurve si dhe të dëshmitarëve. Policia ka mundur të identifikojë autorin dhe po punon për kapjen e tij. Mediat belge i konsiderojnë të rrezikshëm 2 shqiptarët Alfred dhe Elvis Vladi, përkatësisht 33 dhe 39 vjeç, të cilët kanë lidhje me zbulimin e 3.5 milionë eurove në mjetet Toyota Yaris një vit më parë në portin e Durrësit. 2 të afërmit janë shpallur në kërkim nga autoritetet belge, ndërsa gazeta HLN i ka kushtuar një artikull.
si pjesë e një hetimi juridik në lidhje me zbulimin e afro 3.5 milion eurove nga autoritetet shqiptare në pjesën e brendshme të 2 makinave të përdorura, Policia Federale Belge po kërkon 2 shqiptar. Sot autoritetet kanë shpërndarë mesazhin e hetimit për Alfred dhe Elvis Vladin. Të dy mund të jenë shumë të rrezikshëm, thuhet në artikullin e gazetës belge. Më 24 qershor 2018, një kamion shqiptar u inspektua nga autoritetet gjyqësore shqiptare në portin e Durrësit, brenda të cilit ishin 9 automjete, kryesisht nga Belgjika. Autoritetet shqiptare zbuluan shumën e parave në pjesën e brendshme të 2 prej këtyre automjeteve. 40-vjeçari Feriz Bardhi është ekzekutuar nga vrasës me pagesë. Kështu mësohet të ketë ndodhur sipas burimeve nga grupi hetimor për vrasjen e djeshme në lagjen numër 18 të Durrësit, ndërsa 8 persona janë shoqëruar në polici për të pyetur rreth ngjarjes. Nga hetimet mësohet se vrasja ka qenë e mirë menduar, pasi autorët kanë studiuar lëvizjet e Bardhit gjatë gjithë ditës dhe e qelluan me breshri Kallashnikovi sapo ai doli nga banesa. Vrasja e tij ende nuk ka një autor, ndërsa konfliktet për drogën dyshohet të jenë shkaqet e krimit. Policia po heton aktivitetin e tij brenda dhe jashtë vendit, si dhe ka kërkuar ndihmën e policisë italiane për aktivitetin e 40-vjeçarit në shtetin italian, ku edhe ka jetuar për disa kohë. Bardhi rezulton një person me precedent penal në shtetin italian, pasi 7 vite më parë është arrestuar në Ascoli për trafik droge. Në kundërshtim me ligjin, edhe pse ka një vendim për pezullimin e punimeve, mëngjesin e kësaj të premte, banorët e Qendrvilës janë përballur me mjetet e tonazhit të rënd, të cilat kanë rinisur punën për ndërtimin e kompleksit me 4 pallate 5 katëshe. Banorët thonë se policia nuk ndërhyn, edhe pse Drejtoria Arkeologjike ka vendosur pezullimin e punimeve pas zbulimit të mbetjeve arkeologjike. Edhe pse ka një vendim për pezullimin e punimeve nga Drejtoria Rajonale Arkeologjike, asgjë nuk po i ndalon mjetet e tonazhit të rënd të vijojnë punën për ndërtimin e 4 pallateve 5 katëshe në Qendrvil. Pavarësisht se u pezulluan punimet për të bërë studime për mbetjet arkeologjike të gjetura gjatë gërmimeve, mjetet e tonazhit të rënd rinisën punën mëngjesin e kësaj të premteje, duke prerë ujin e pishëm për banorët e zonës. Aktualisht gjendemi përpara faktit nga pezullimi që është bërë nga Drejtoria Arkeologjike sot në formë të çuditshme në orën 7:30 të mëngjesit, makineritë kanë filluar punimet, jemi përpara faktit që marrim në telefon mbi 10 herë policinë e shtetit dhe na thuhet që nuk kemi pse të vim tek ju, sepse zotëritë kanë leje ndërtimi. Nëse arkeologjia e ka pezulluar dhe ne kemi të konfirmuar këtë lloj gjëje, atëherë policia e shtetit pse nuk ndërhyn? Marrim telefon policinë, policia thot ka leje, kur në kohë që arkeologjiku e ka blloku, e ka anullu. Këta vazhdojnë punimet përsëri. Policia thot unë nuk jap, thot s'jap llogari ty, thot. Vetëm që merremi kot mbështet. Nëse ku do të ankohemi, nuk e di. Kërkesa e banorëve mbetet anulimi i projektit, pasi ju rrezikohen banesat ku jetojnë. Me frikën për rrëshqitjen e tokës dhe shembjen e shtëpive, banorët apelojnë strukturat përkatëse të marrin masa për të parandaluar një tragjedi të mundshme. Po ta shihni edhe pas pamjeve pas meje se si lëvizin kamionët dhe futen gjatë gjithë kohës dherat dhe mbetjet arkeologjike, i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve Durrësit të na bashkohen në këtë lloj nisme, sepse përveç mediave dhe vetë qytetarëve Durrësit ne nuk kemi më kujt i drejtohemi. Kjo është një katastrofë urbane ku shtëpitë tona për herë të parë kanë filluar krisjet e para në mure dhe nuk vjen as IMT-ja, nuk vjen as policia shtetit. Prishja e kurorur së gjelbër në zonën e Qendrvilës në Durrës për ndërtimin e 4 pallateve ka alarmuar prej muajsh banorët e zonës, të cilët kërkojnë pezullimin e punimeve. Por gjykata e apelit i dha të drejtë firmës ndërtuese, duke ju hapur rrugë punimeve për ndërtimin e kompleksit. Këshilli i lartë i prokurorisë shpalli në mbledhjen e së premtes mbarimin e mandatit të antarit Gentian Osmani, i cili u shkarkua nga detyra me vendim të kolegjit të posaçëm të apelimit, me argumentin e vetëm se nuk justifikonte shpenzimet për gjatë viteve 2011 dhe 2013. Pas këtij vendimi, prokuroria e përgjithshme e përkohshme pritet të çelë garën për të plotësuar vakancën, pasi paraqiten kandidaturat së Risharta Marku, thret mbledhjen e asamblesë së përgjithshme të prokurorëve, të cilët votojnë antarin e 6 prokurorë në Këshill. Për momentin, ky institucion funksionon me 10 antar, 5 jo prokurorë dhe 5 prokurorë, të cilët në shtator
pritet marrin vendime të rëndësishme. Së pari të intervistojnë dhe më pas të bëjnë pikëzimin e kandidatëve për prokuror të përgjithshëm të përkohshëm për t'ia dërguar për miratim kuvendit dhe së dyti do të firmos për krijimin e prokurorisë së posaçme ose siç njihet ndryshe SPAK. Drejtoresha e tatimeve Delina Ibrahimaj dhe zëvendës kryeministri Erion Braçe zbritën në terren për të parë nga afër nisjen e planit operacional në pikat e tregtimit të karburanteve. Numri 2 i qeverisë ngriti shqetësimin e nivelit të lartë të evazionit në këtë sektor dhe tha se toleranca do të jetë zero për çdo që shkel ligjin. Numri 2 i qeverisë së bashku me drejtoreshën e tatimeve inspektuan një nga pikat e karburantit në zonën e Brylit në kuadër të planit operacional të prezantuar nga tatimet. Sipas zëvendës kryeministrit Erion Braçe, vendosja e kompanive të karburanteve në shënjestrën e administratës tatimore ka ardhur pas një investigimi të kryer nga hetimi tatimor gjatë muajve të fundit ku u vëret një evazion i lartë fiskal në këtë sektor. 25 ditë të shkuara është zhvilluar një kontroll në tregun e karburant, kryesisht në zonën Elbasan Tiranë-Durrës, dhe ku për fat keq ne kemi gjetur evazion fiskal dhe për fat keq akoma kemi gjetur veprimtari kriminale të organizuar. Pikërisht për këtë arsye struktura e hetimit tatimor ka kallëzuar në prokurorinë e Elbasanit pikërisht këtë aktivitet kriminal dhe për këtë arsye janë vënë pranga 2 ditë të shkuara persona përgjegjës të një kompanie e cila manipulonte kasat fiskale të pompave të karburant. I kalonte në regjim manual dhe natyrisht regjimi manual është një regjim i palejuar nga ligji dhe për këtë arsye ne jemi rikthyer në tregun e karburantit, duke filluar nga shumica tek shahat në Porto Romano, të cilët herën e parë i gjetëm në regjim manual, për t'i kaluar sot u gjendën në regjim automatik dhe për të plumbosur aparatet e tyre fiskale me qëllim që të mos ketë më asnjë mundësie për të kthyer pas. Zëvendës kryeministri kishte një apel për të gjithë subjektet që ushtrojnë aktivitetin e tyre në tregun e karburanteve, por jo vetëm. Të jenë në rregull me ligjin. Të mos i bien telefonit të kërkujt në qoftë se nuk janë në rregull me ligjin. Nuk i hapet telefoni, mund t'i hapet telefoni, nuk e ndihmon kërkush, deri në momentin që do kthehet në lishmëri dhe do legalizojë çdo transaksion që kryen. Erion Braçe bëri me dije se një sasi e konsiderueshme karburanti është bllokuar një kompanie të madhe në vend. Zëvendës kryeministri nuk përmendi emër, por tha se toleranca do të jetë zero. Vetëm 8 ditë 9 ditë të shkuara, një prej kompanive më të mëdha të karburanteve në vend është bllokuar një sasi e konsiderueshme jet fuel që ishte jashtë parametrave të shufurit që përmbante. Kjo histori, po ju them edhe një herë tjetër, ka filluar dhe nuk mbaron. Do rri lart dhe nuk do lvizim nga aty lart poshtë. Tatimet janë duke përgatitur një aplikacion të quajtur Stop Informalitetit që do t'i shërbejë jo vetëm qytetarëve, por edhe bizneseve të cilët mund të denoncojnë korrupsionin nga ana e administratës. Vjen projekti Smile Albania, ku shumë të rinj gjatë sezonit veror shpërndajnë informacion dhe ftojnë turistët të njihen me ofertën turistike të Shqipërisë. Sipas Klosit, detyra e këtyre të rinjve është që të evidentojnë problematikat. Shqipëria do të jetë e suksesshme nëse do të arrihet që turistët të mos vinë në vendin tonë vetëm për plazhet, por të vinë edhe për natyrën. Kështu e nisi fjalën e tij ministri Klosi gjatë aktivitetit të zhvilluar me të rinjtë e Smile Albania dhe rangersat e agjencisë kombëtare të zonave të mbrojtura në vajin të Lezhës, ku theksoi se detyra e tyre veçanërisht këto 2 muaj është të shpërndajnë informacion dhe të ftojnë sa më shumë turistë për të njohur me ofertën turistike të Shqipërisë. Kjo është detyra. Ne të kemi mundësi që këto pasuri që ka rangersat e mbrojnë, sa më shumë të shtohet këto pasuri të mbrojtura të vendit tonë, ne t'ju japim një mundësi që të vizitohet. E të kthehen asete turistik. Një nga arsyet e rekrutimit tuaj drejt për drejt nga bankat e shkollës, drejt për drejt nga universitetet që janë të profilizuar për turizëm, mjedis, sportet natyrës, edhe për gjuhët e huaja, jeni për ta parë veten si punonjës të rinj të agjencisë zonave të mbrojtura dhe gjithë sistemit mjedisor në vendin tonë. Sipas tij, projekti Smile Albania në vitin e tij të dytë kërkon që përveç entuziazmit dhe suksesit të një viti më parë, të shtohen edhe disa detyra profesionale që smajlistët do të duhet të bëjnë gjatë zbatimit të këtij projekti.
Detyra e Smalizë është që evidentonin problematika. Nëpërmjet sistemit tuaj të hierarkisë, të evidentonin problematikat që vinin re në kuadër të pastërtisë, në kuadër të menaxhimit të gjithë sistemit të mbajtjes pastër të plazheve, në kuadër të gjithë problematika që kanë siguria e plazheve tona dhe në kuadër të gjithë sistemit që duhet ndërtojmë për mikpritje. Nxehti i kësaj vere po shoqërohet me komplikacione të shumta në lëkurë, shkaktuar nga ekspozimi i gjatë në diell. Mjekët e shërbimit të djegje plastikës në QSUT pohojnë se muajt e fundit ka një fluks në rritje të pacientëve me djegje të gradës së dytë. Kush mendon se banjot e diellit pa limiti bëjnë mirë lëkurës, gabohet. Kjo pasi në vend të nxjerrjes së rrezatimi tepërt mund të provokojë efekt të kundërt, si djegje apo komplikacione të rënda që përfundojnë në urgjenca spitalore. Kjo faktohet dhe nga numri i lartë i rasteve të trajtuara vetëm muajin e fundit në shërbimin e djegje plastikës në QSUT, ku me 10 pacient me djegje të gradës së dytë janë detyruar të ndërpresin në mes pushimet. Këtë vit jemi ndodhur përpara një rritje shumë të madhe të numrit të pacientëve që kërkojnë ndihmë nga djegjet nga dielli. Ne kemi hasur shumë raste djegje të gradës së dytë, pra djegje që kanë nevojë për trajtim spitalor. Të vit për çudi kemi pasur shumë fëmijë të djegur nga dielli, që kanë pasur situata të rënda, kanë pasur vetë në rojet e mia, domethënë kam arritur deri në 25-30 raste në ditë që kanë ardhur këtu te ne. Pas djegjes së shkallës së parë, mjekët rekomandojnë në mënyrë kategorike mos daljen më në diell pa masa mbrojtëse. Mbas rënies së epidermës të rimarrësh prapë ajo është e rëndë sepse mund të kalohet në djegje akoma më të thellë, nëse ai del pa u mbrojtur. Ajo që pakush e di është fakti se efekti negativ i diellit zgjat për disa ditë pas rrezatimit të parë që ka marrë lëkura, çka e rëndon pa kuptuar gjendjen e pacientit. Ndonjëherë këto kthehen dhe në situata të rënda reanimatore. Pacientët vojnë atë që quhet goditja nga dielli, heat stroke, është e njohur. Domethënë, kjo periudhë vazhdon disa ditë mbas marrjes së rrezatimit dhe shpeshherë na vijnë në gjendje të rëndë, me edema të ansive, me të vjella, me gjendje të fikti, që kërkojnë edhe trajtim reanimator. Ata që rrezikojnë më shumë nga ekspozimi në diell janë personat me shumë nishane në trup. Mendoj një person që ka shumë nishane, që thot populli, që aty mund të favorizojë edhe shfaqjen e kancerave të lëkurës, melanomave apo nifen këto teori, kështu që mbrojtja është edhe në këtë aspekt, në aspektin preventiv të problemeve të mëvonshme që mund të shfaqen në lëkurë, që mund të kenë dhe karakter të rëndë. Në fund, një këshill specialisti për të gjithë ata që marrin rrugën drejt detit apo liçenit. Do preferonin që këto lloj djegje të trajtoheshin me pomada me natyrë hidratuese, i themi ne. Por ndonjëherë ajo ndodh, ata janë të acaruar, shumë të acaruar sepse preken terminacionet nervore dhe mund të përdorin në sipërfaqe të kufizuara pomada me përmbajtje, i themi ne lidokaine, janë me përmbajtje të hollë, të dobët, po nuk rekomandohet në sipërfaqe të gjera. Në zonat që mund të jenë më problematike, kupton 4-5 plëm, aty mund t'i përdorin në shtesë ato që të qetësohen nga momenti, nga dhimbjet e mëdha, sepse realisht ndonjëherë janë shumë dhimbje të forta. Janë 251 studentë të Universitetit Europian të Tiranës, të cilët kanë përdorur kredinë studentore të ofruar nga Banka Credins, duke e parë këtë mundësi si çelësin real të studimeve të tyre. Kredia studentore me interes zero është përshtatur për shumë nevoja të studentëve. Universiteti Europian i Tiranës është përpjekur gjatë 13 viteve të tij në tregun e arsimit të lartë të akomodojë çdo kërkesë nëpërmjet metodave të ndryshme menaxheriale, duke filluar nga bursat e ndryshme deri tek financimi i studimeve. Marrëveshja midis UET dhe Bankës Credins u vjen në ndihmë të gjithë studentëve të cilët dëshirojnë të finalizojnë studimet e tyre në UET, por mund të gjenden në vështirësi financiare për t'i kryer ato. Janë 251 studentë të Universitetit Europian të Tiranës, të cilët e kanë përdorur këtë mundësi si çelësi real për studimet e tyre. Kredia studentore e ofruar nga Banka Credins do të përfshijë vetëm shlyerjen e tarifës së studimit. Kryetari i bordit të administrimit, Henry Qeli, shpjegoi se kjo nismë ishte tentuar që në vitet e para të hapjes së universitetit, por vetëm para 4 viteve u ndërtua një produkt i kredi studentore me interes 0%, i cili në 2 vitet e fundit është përshtatur për shumë nevoja të studentëve. Është shumë vështirë edhe shumë e mundimshme, derisa një praktik të ngulitet në shoqërinë shqiptare. Po ashtu kur hap universitetin në vitet e para, 5-6 vitet e para,
ideja që të thoshe njerëzve që mund të merrni një kredi për studimet e juaja, për degën që dëshironin, ishte shumë jo praktike, ishte shumë e pa përdorshme nga ana e studentit. Por ishte dhe më vështirë nga ana e bankave me një qerre me letra dhe me një qerre me dokumentacione. Fal një ideje të Departamentit të Zhvillimit Biznesit Bankës Kredis para 4 vjetësh, 5 vjetësh, edhe bashkëpunimit tonë, ne ndërtuam një produkt, kredi studentore me interes zero. Ky produkt ka ecur jashtëzakonisht mirë dhe një numër shumë i madh studentësh. Drejtoresha e marketingut në Bankën Kredins, Valbona Guri, tha se ky model financimi është një facilitet për studentët që duan të kryejnë studimet e tyre në degët që ata kanë pasion. Banka Kredins ka qenë gjithmonë një partnere për disa vitesh e Universitetit Evropian të Tiranës. Ne ndjehemi mirë që ky partneritet i dedikohet një kategorie siç janë studentët, për të dhënë mundësinë dhe shansin të gjithë studentëve, të cilët kanë dëshirën dhe pasionin për të kryer studimin në një degë të caktuar, dyert e tyre janë të hapura, pavarësisht mundësive financiare apo situatës së likuiditetit që ata mund të kenë në një moment të caktuar. Banka Kredins ka evoluar në mënyrë të vazhdueshme, duke përmirësuar procedurat, proceset apo kushtet për t'i bërë sa më lehtësuese për studentët. Dhe sot me krenari mund të themi, sikurse e përmendëm dhe më parë, që ka një numër shumë të madh studentësh, të cilët rokasin në dyert e bankave tona, në të gjithë rrjetin e degëve, prej 57 degësh që ne kemi në gjithë Shqipërinë, për aty ku ata janë, për të marrë një kredi. Banka Kredins, përveç financimeve të studentëve, ofron edhe shërbime dhe facilitete të tjera, siç janë llogaritë bankare pa komision për studentët dhe aplikimin online të financimeve, si për studime, ashtu edhe për projekte të tjera të tyre.